Escolheu onde? Deu uma volta de chuveiro aqui, aí. Aí eu vou na minha peça, e me mudou, não, mãe, que não é? Estamos a falar coisa que eu queria, uma merda, coisa que eu queria na rima, na rima, na rima, na rima, na rima, de chitar, na zona, na rima, na rima, na Kaj je punë mëve, ja kum pas bani tekstu në qka kum mujt, edhe tash dhe hëtënojmë dhe se mujt. Zemë në gojë, mi që dhe në mes, para se mja njës. Po, unë që bëti me ujë. Ty prej Lëndan Gëlenit, që ci? I kanë pyt gazetarë, shka ju kanë dhonë atje, fashpërbim ju kanë dhonë dekorata. Kanë thonë, nuk këna pas nevoje për në dhonë dekorata njëve. Ama i tanë. Në, bolla ka për neve që Kosovë në vitin 1964, e këna qënë dhonë. Zemra okno. Thank you.
Jag måste vara sorg. Yeah.